Monsieur le Premier ministre, cher Edi. Zoti kryeministër, i dashur Edi. Zonja dhe zotrinj ministra, zonja ambasadore, zoti ambasador, zonja dhe zotrinj, jam shumë i lumtur, zoti kryeministër, që po ju pres këtu në kuadër të vizitës suaj zyrtare në Francë. Jeni në shpinë tuaj. Në të gjitha kuptimet e fjalës, ju që përdorni shumë mirë gjuhën tonë, që keni jetuar në vendin tonë, në këtë qytet, jeni gjithashtu këtu, sepse Franca ju do ju dhe vendin tuaj. Dhe kisha shumë dëshirë të prisja në Paris pas pritjes që më dhatë në tetorin e shkuar, gjatë vizitës parë të një presidenti të Republikës Franceze në Shqipëri që prej pavarësisë së Shqipërisë në 1912. Këto dy vizita të kryqëzuar dhe dialogu që ne kemi me njëri tjetrin, dëshmojnë për dinamikën e jashtëzakonshme të marrëdhënieve ndërmjet Shqipërisë dhe Francës. Ju e dini se mund të keni besim tek vendosmëria ime për të intensifikuar dhe më shumë. Duat përsëris angazhimin e Francës në favor të angazhimit evropian të Shqipërisë dhe më gjërë të lëvizjes që ne kemi për Ballkanin Perëndimor. Si që nënvizova para 6 muajve në Tiranë, këtu bëhet fjalë vetëm për të vepruar për bashkimin e Evropës, për të bërë më të fortë, më sovrane në kontekstin e agresionit rus kundër Ukrainës, por gjithashtu për ballë kërcënimeve dhe sfidave të përbashkëta. Është gjithashtu një premtim paqe për gjithë rajonin. Që prej mbajtjes konferencës së parë ndërqeveritare ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë në Korik 22, Shqipëria ka vazhduar rrugën e saj evropiane me vendosmëri. Ju mund të keni besim të mbështetja jonë për të shoqëruar në këtë rrugë me qëllim që negociata të ecin sa më shpejt. Dhe dua të them se jemi të impresionuar nga tërësia e reformave dhe kapacitetet për të avancuar. Të gjithë të vitet e fundit, të muajt e fundit në drejtimin tuaj. Dua të përshëndes gjithashtu zërin e veçantë dhe të fortë të Shqipërisë në rajon dhe në skenën ndërkombëtare. Kështu ndodhi gjatë dy viteve të fundit ku vendi juaj ka qenë në Këshillin e Sigurisë të Kombeve të Bashkuara. Së fundi ju pritet në Tiranë një samit rajonal në të cilin ftua dhe presidentin Zelenski për të forcuar edhe më shumë mbështetjen ndaj Ukrainës. Ky ishte një moment i rëndësishëm për unitetin e rajonit dhe mbështetjen ndaj presidentit Zelenski dhe popullit të tij. Në të gjitha çështjet rajonale është e nevojshëm normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, ku zëri juaj është i çmuar. Shkëmbimet tona të sotme do të lejojnë të vazhdojmë në këtë rrugë dhe të bëjmë bilancin e kantiereve që kemi hapur së bashku për të forcuar partneritetin tonë të çmuar në të gjitha fushat. Këtë gjitha këto kantiere kanë avancuar dhe gëzohen për nënshkrimin pas pak të një marrëveshje ndërqeveritare që do të japë një impuls të ri bashkëpunimit tonë, veçanërisht në fushat kuq të menaxhimit të ujit, turizmit të qëndrueshëm dhe inovacionit. Kjo temë e fundit është në qendër të vizitës suaj, sepse sot pas dite ju do të shkoni në stacionin F për nisjen e një këshilli Francë-Shqipëri për inovacionin. Agjencia franceze e zhvillimit do vazhdoj të mbështesë Shqipërinë në reformat e saj ekonomike dhe tranzicionin energjetik dhe në shkrimi një huaje për 120 milion huash për reformën mjedisore dhe një memorandum i bashkëpunimi me Ministrinë e Mjedisit do të lejojnë të kapërcejmë këto etapa dhe edhe më shumë se ato që kemi nisur para 6 muajve me si përmarsit që kishin ardhur atëherë me mua. Në Tiranë, kultura dhe arsimi janë në zëndër të shkëmbimeve tona, qoftë në palatin e brigadave, rreth figurës së Kadares, apo në Kup Francë, kjo hapësirë që dëshirua të rezervoni Francës në piramidën. Gjithashtu gëzohem për shkëmbimet kulturore, intelektuale, humane ndërmjet dy vendeve. Të gjitha këto përbën një premtim të bukur për marrëdhëniet tona dy palëshe. Këto vitet e fundit kanë shkuar për te vizitave tona.
dhe revolucionet të thella, hapja e vendosur. Për ta mbyllur fjalën time, dua të them se sa e admiroj rrugën që ka bërë vendi juaj për miqësinë, për ndjenjat shumë të thella evropiane, do të thoja ndoshta, në fakt shumë janë francezët, edhe më shumë se francezë, se evropian. Pra ne i shkushtojmë rëndësi kësaj. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne, sepse jeni ju, jemi ne, marrëdhëniet janë të veçanta dhe kjo fal kësaj pune të përbashkët. Faleminderit zoti kryeministri i dashur Edi. Je viens d'une expérience assez intense. I dashur presidenti, dashur Manuel, po vi nga një përvojë e dëndur para disa minutash, një ceremoni që se kisha imagjinuar kur në jetën time, që unë shkrua me mbërritjen e time në Francë në fillim të viteve 90, kur vija nga aeroporti, mbajta radhën gjatë për të gjetur një taksi, tout celle qui était de pastaj jetova ato vështirësi të mëdha të asaj kohe për të gjithë ata dhe ato që vinin nga Shqipëria që kishin një pasaportë shqiptare sepse Evropa nuk ishte e lehtë për ne në atë kohë. Pastaj mendoja se kisha parë gjithçka kur mbërrita një ditë i shoqëruar për të ardhur në këtë pallat për të marrë legionin e nderit, por sot jam vërtet shumë krenar, jo për veten, por krenar për Shqipërinë, krenar për këtë miqësinë ndërmjet Shqipërisë dhe Francës, sepse ishte hera e parë në historinë tonë të marrëdhënieve diplomatike që një përfaqësues i shtetit shqiptar të pritej në këtë mënyrë. Dhe të falenderoj me gjithë zemër, sepse kjo do të thotë vërtet shumë për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Dhe për më tepër, këtu bëm pak shaka me ambasadorin, sepse ishte një grup njerëzish, një ekip mish të Shqipërisë që aso kohë në vitet 90 ishte një numër shumë i vogël sa kishat e një dore. Sot janë shumë më tepër. Sot ka njerëz të shumë që janë në Shqipëri për të investuar, për të zgjeruar marrëdhënie ndërmarrjet e tyre. Dhe vërtet ky është një revolucion. Dua të të falenderoj veçanërisht për dy gjëra. Së pari për visionin, vendosmërinë me të cilin e ke nxitur, e ke shtyr këtë val të re të afrimit ndërmjet vendeve të Ballkanit dhe Bashkimit Evropian, duke vënë në tryezë nevojën për ta shoqëruar këtë proces integrimi me një proces përafrimi për te rrugëve tipë burokratike të çdo vendi. Ne jemi sot dëshmitar të rezultateve për Shqipërinë, për gjitha vendet e Ballkanit, dhe plani i uniritjes që u miratua nga Parlamenti Evropian është diçka që shkon në këtë drejtim. Një Evropë e fortë, një Evropë e bashkuar, një Evropë që nuk mbetet peng i mënyrave të vjetra, metodave të vjetra tradicionale të integrimit, kur ka diçka apo asgjë. Sot jemi në një
situatë krejtë të ndryshme, shumë pozitive. Dhe nga ana tjetër, dua të falenderoj dhe për vizitën në Shqipëri, sepse për te vizitës, për te kuptimi sensit historik të vizitës, për te momenteve shumë të bukura që kaluam së bashku, ka pasur një vijim që na ka prekur dhe na ka hapitur shumë, sepse janë gjëra që po ndodhin, ja ka projekte, ka gjëra që po marrin formë, është ekselenca franceze që po mbërin në Shqipëri dhe tani kemi një horizont të ri, një horizont të ri të punës të përbashkët, ku ka nisur investime të mëdha për njohjen dhe financimin francez, për dy parqet fotovoltaike të rajonit. Është gjithashtu Fuket që nënshkroi kontratën e parë dhe që do të hapë dyert e një sistemi të mikpritjes franceze në breg të detit të Shqipëri. Është shkolla 29, më falni, shkolla 22, shkolla 22, që po hap dyert e saj, fal mbështetjes tënde dhe fal personalitetit vërtet të jashtëzakonshëm të zotris. Sigurisht duam të bëjmë më shumë, jam i sigur se do bëjmë më shumë. Sot ishim me mëdhenjin, ku ka më shumë interes në shumë drejtime dhe do të presim me krah hapur gjithçka që vjen nga Franca. Sepse përpiqem të them shpesh, kolegëve të mi, kur Franca më bërin, nuk është vetëm një çështje parash, është një çështje njohjeje, kulture, diturie. Të kesh më shumë Francë në Shqipëri do të thotë të kesh më shumë burime rritjeje, burime njerëzore, por dhe mënyre për të kuptuar botën dhe Evropën. Dhe për ta mbyllur, po jemi pro-francez, sepse mendoj se të jesh pro-francez, do të thotë të jesh etaloni i qënjes pro-evropiane. Mund të jesh pro-evropian dhe mos jesh pro-francez. Dhe nëse je pro-francez, dhe ti je për një Evropë me kulturë, histori dhe për një Evropë të ardhmes dhe të njëjtë të përbashkët me disa vlera që janë në zemër të Francës dhe që Franca i rrezaton në mbar botën. Dhe përfundimisht në shkrimi i kësaj marrëveshje të nivelit të lartë, shumë të lartë, ndërmjet dy qeverive, do të në hapë dyert të reja, do të na jap mundësi të reja për të pasur edhe më shumë Francën në Shqipëri. Për të qenë në maj, për të treguar se Franca nuk është vetëm një vend të cilin e shohim me admirim, por nuk e shohim në vendin ton, Franca të bëj pjesë në dashmen ton dhe sigurisht do bëj pjesë në historinë ton, jo vetëm si burim frymëzimi, por dhe si një mbështetje konkrete e prekshme. Dhe vetëm mund t'ju them faleminderit. Faleminderit me gjithë zemër, faleminderit në emër të gjithëve, në gjithë shqiptarëve, që për të thënë të vërtetën kanë qenë disi septik në lidhje me Francën para disa viteve, por sot ata e kuptojnë se Shqipëria është, ka një mik tjetër të afërt dhe ne shqiptarët nuk jemi të pasur, nuk jemi të mëdhenj, por ne kemi aftësi, ne jemi një aftësi besnikërie që është unike. Pra nëse një ditë do të keni nevojë për dikë, për të qenë me ju në një moment vështirësie të jashtëzakonshme, thrisni një shqiptar, ai do të vi.
Faleminderit, faleminderit shumë. Nga pala shqiptare do të firmosen nga zoti Pleti Gonçi, ministri i ekonomisë, kulturës dhe inovacionit.